Thonë se na shqiptarët jemi, na shqiptarët e kemi fushinë e krejt botës, edhe na muj me mua... S'kanë thonë ashtu. Më falë, tash... Nuk ka thonë ashtu. Mos më tërprej. Po jo, po s'ka thonë ashtu. Po mirë, ta përfundoj edhe, okej. Po përfundoj. Nuk po them që e ka thonë, po kjo e ka nënkuptu krejt që të frymë. Që na shqiptarët jemi të gatshëm, na zdojmë kërkon, na kemi hinë luft, letë vdesin edhe 300.000, letë bojnë këto, letë bojnë ato. 300.000 s'ka thonë, ka thonë 20.000. Dhe më thonë, anë edhe 20.000, një qëndrim izolacionist ndaj përëndimit, dhe kjo që presidenti Rugova e ka pas, si qashtje esenciale, lidhje në Kosovës me përëndimin, këto është dalimi pari madhë. Edhe është dalimi vetëm në fakt, i madhë. Tani, prej kësaj kanë rrjedhë edhe probleme tjera, edhe në Rambuje, jo e më falni, edhe në Rambuje, edhe para Rambujes, edhe mas Rambujes, e tjera edhe janë dalime që kanë kriju probleme, edhe ato që e thash kanë kriju do vënesa, do njëna tjetra. Tashti, shef, LDK-ja lëvizje pasiv, Ibrahim Rugova... Rezistencë pasive. Po jo, brës, nuk ka qenë rezistencë pasive. Nuk mune... Nuk e thash unë e pasif. E tha pasharizi. Po, po, pasif. Jo, më falë, LDK-ja nuk ka bo rezistencë pasive. Populli i Kosovës 10 vjetë okon në kom. Po së mune shmi thonë ti rezistencë pasive, ose me thonë aktive vesh kore marë pushkan. Në këto kontakt... Ka rezistencë pasore aktive. Jo, LDK-ja në qatorë... Ska pas asni protest pre vitit 92 dhe në vitit 97. Së është e vërtet. Ska pas asni protest. Protest e parë matë 97, në protest masive kundër... A përshë që nuk pedin. Po, a cila është? Në të ashtë kalëzaj. Cila është? Në vitin... Kë ka dash me bu protesta... Të ashtë qytetari, edhe që këj popull, edhe dje dhe sot edhe, nuk mundet të menajt për dit në protesta. Janë bo protestat në 87, janë bo protestat 89, janë bo protesta 90... Dej 92, fa shumë dej 97, në falë. Janë bo protesta 92, është bo protest shumë e madhe 95. A përshë që e ke... Për vrasin Armendacit? Po. Po. Nuk e din, a përshë? Po, po, është, jo, unë e di shumë mirë ato. Po, nuk është kunder... O bo protesta tjetër edhe ka fillu prap valja protesta, por edhe kjo është në kontekstin e nxarjeve. Nuk mune është me i thonë, jenë bo, si jenë bo. Skena mujtë me jetu veç me protesta. Kemi, nuk ka qenë, dhe më thonë, pasive, e, aty, mija njerëz, dhe ta mija, qinda mija, jenë ka njerëz aktiv të ndërtu të e majtë jetën. Na kemi bo sistem, dhe i ka thonë paralel. Unë se kam qujtë kur sistem paralel, asë nuk e qujtë sot. Jo, paralel ka qenë sistemi sërbë këtu. Po dhe? A i ka qenë paralel, jo për sistemi jonë. Së muj me thonu një rezistencë, jo më falë. Mirë po kemi ndërtu shtetë vetëm pak. Kemi ndërtu shtetë në arsim, në shëndetësi, në kulturë, në sport, po jo dhe në ekonomi. Na i kemi mbaj dy shtete, mos haro, kemi pagu 3% taksa për qeverinë. Jusuf Buzhovi, cili po thotë, nuk është të vërtet pra në programin e LDK-s, që kërkohet autonomi, kërkesa 4, është kërkohet avansimi pozitës kushtetuese në federatë. Kërkesa 4 është kërkohet avansimi pozitës kushtetuese në federatë. Dhe po ashtu thëtë se programi i demasit i vitit 1968 është kryesisht ideologik, lëvdohet madje rruga kineze. Së është e vërtet, asë njën, asë tjetra. Ashtë, jo... Asë sakta janë të... Këtale, jo, shumë sakta janë. Dutë me nëzirë, dutë me arme dokumente se nuk përbëm, dutë me arme me krejt dokumente të librat, me pru bibliotekën këtu dhe me diskutuat. Po më vje kesh, po... S'ki nevoj me ofendu, sepse... Jo, po mëj me but njëjtë në gjohë dhe mandej... Jo, bre, shkelzen nuk o guzim. Shkelzen nuk o guzim. Kujdes me këto. Po jo, nuk o guzim, a jo... I guzim unë i thëmë sanë që shune i menoj. Edhe nuk u më interesan, a është Jusuf Buzhovi, a është Oliver Schmiti, a është Nol Malkol, me a kush është. Jusuf Buzhovi në këtë rast është autori programit. Kretë në regull është. Është një pi autorve, nuk është autori vetëm. Sigurisht, sepse ka qenë kretë elita intelektuale. Nuk ka qenë krejt elita intelektuale, po... Ti më se mërë absolute këtë punë, unë po flasim, dhe më thonë, që ajo pjesa e njëra elitës intelektuale. Kësha pasif me... Vazhdoj edhe përfundoj se po du me... Gandizmi, është krejt e kota, ajo që thuhet Rugova, nuk di kush e krason me Gandin. Ska lidhja Rugova me Gandin, absolutisht. Lidhja ska me Gandizmin. Jo, be kjo është ati që është një farë skeme koti. Ibrahim Rugova e ka thonë shumë qartë. Une, me pas fushin, e kësha ditë sa isha pashësor. Dhe më thonë, na? Ska qenë pashësor, prandaj, jo, ju lutem. Njëri që kërkon në... Mirë po. Kur hynë në skemat e lidhjes me shtetet përëndimore, sepse interesi jynë ka qenë me u lidhë me përëndimin,
Dhe kjo ka qenë pika kulminante. Nuk ka pas asnjë përfaqësim politik as opozitar, as opozitar që ka qenë kundërlidhës me perëndimin. Edhe për krahja qytetarëve të Kosovës, pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pa përkrahjen e perëndimit, na ke shkuar roja. Këtë roja na ke shkuar. Ka lidhje kjo me gandizmin, se s'pe kuptoj. Jo, se nuk e ka ka drejt zonja Tërmkolli se nuk ka qenë gandizmi, jo, pra, di pse? Se jo, pra, Gandi thot Gandi thot kështu. Gandi thot kështu me dhunës, me dhunës edhe çyshallakut thot janë për dhunën gjithëherë. E para, e dyta, Gandi nuk e kërkon, Gandi nuk e kërkon asnjëherë ndërhyrjen ushtarake të NATO. Rrugova ka kërkuar ndërhyrje ushtarake të NATO. Po çajo ka qenë simbolika. Çajo është përsëritur forma e njëjtë. A nuk është kështu Rrugova Gandi i Ballkanit? Po po do të thotë rast, na zgjidhni një rast vogël, thash e kanë quajt Gandi i Ballkanit. Unë kur flas me Kozhan i Fasaksie, që mos më ka për llafesh. Unë di deklaratën e parë publike kur ka dalë Ibrahim Rrugova, sekretari Shoqatës Shkrimtarëve të Kosovës. Deklaratën e parë publike kur e ka dhënë për një tash se majnë men, për një media të huj, e ka thonë, shqiptarët janë në prag të kryengritjes. Po, mërë, po, e ka thonë... Ndër shpigl, të dhe nënë. Janë dësene tjera. Unë e di që... Tash të këtheje me kësaj. Zënja Tërmkolli. Dhe këja, dhe këja. Vesh të njëtoj edhe një argument shtes, që nuk e... Se më përdu me mbrojt që ato që e thash. I kanë thonë Gandi Ballkanit. A ka qenë, as ka qenë, është qështë që mujë me diskutu. Përveç asaj që ju po thoni, unë e majme në kohën e viteve 90-91, kur unë vetë kam rujt në katunin tem, kur jëmë këthuj pe studimeve, kam rujt me pushkë ndorë natën. Kjo ka qenë organizim i Lidhës Demokratike të Kosovës. Kjo shumë e vërtet. Shumë e vërtet është. Po kjo... Në dhe të nishi duhet me qenë. Në dhe të një, në dhe të dy, që aty dikë. Po për kërështë, që si të do është ta me thonë pasharit, sepse, ajo që akuzojnë ka qenë kunder luftës e u që kësë, si dhe mas, kunder u që kësë, ledë këja, Rrugova, kunder u që kësë. Ka qenë kunder u që kësë. Palavra janë, absolutisht palavra. Dhe në vitë e në djetë dhe proverbiale, po, vetë se ka thonë, duhet me mbrojt pragun e shpis. Edhe kjo është e vërteta. Oke, s'paleni me... Me mbrojt pragun e shpis. Adriatik. Puna e parë ka thonë me mbrojt pragun e shpis. Puna e dytë është bo organizimi i mbrojtjes teritoriale, që të unë që të rëthona, është formu Ministria Mbrojtjes, që po thëmë për hertë parë jam ndërthemeluset, për hertë parë publikisht, ndërthemeluset e Ministrisë Mbrojtjes Republikës Kosovës. E treta, marveshat cilin e ka bo me Ramiz Ali për ushtrimet ushtarake për të vazhdu një rrug institucional e tjerë. Krekt të përpjeket, sepse Rrugova e ka ditë mirë që s'ka shans një ditë që do të vini farë. Po, një gjysëm përgaditje, pa ka shumë në to kushta që i kemi pas, në to rëthona që i kemi pas. Etash, kur është po që është përbohet kjo organizim, të ne kanë dalë, ka ndalë kjo pjesa ideologike, edhe e kanë zonë këtë farë qelën tonë e tjera me elementet tjera. Dalimi kryesor me së të në të kashen kështu... Shkelzen, të Ballkania. Ballkania është kjo një tipi që sajmi në Shengenit, pa ka shumë. Edhe me krahasu thash në kohë, edhe në rëthona. A ke lexuar programin e Ballkanisë? Një loj, thash një tip, po flasë politikisht. Po flasë politikisht. Ballkania është ide e Ivo Andriqit. Është ide e elaboratit Ivo Andriqit. Ku e thët në mënyrë decidive Ivo Andriqit, që politika tradicionale e Serbis është Ballkani, po po i vetë Ballkanit. Kjo është ajo e ti. Për atë kohë ka qenë, jo veç për atë kohë, edhe për këtë kohë, edhe për çdo kohë, ajo ka qenë një konfirmim i pranimit të hegemonis sërbë në kretë këtë Balkan, sepse ajo ishte maje... Së është ashtë, nuk e keni lezu programin e Balkanis. Në regull. Êshtë në përputhje me referendumin e vitit 1999 e para. E dyta, aty është një klauzol që e thot eksplicit, se cili prej antarëve të Balkanis mund të tërhiqet kur dëj. Ideja ka qenë që Kosova me u pranu në kuadër të asaj, shtet i pavarur edhe sovran. Qka pranu lider politik të Kosovës kërë shku në Rambuje? Oshtë autonomi substancialin ku adet Serbisës? Vetëm pak, rezultati... Rambuje është bombardim, në Rambuje ka qenë vesh bombardimi e Serbis, pika. Ka qenë bombardimi e Serbis, jo për kohëllavre në konkret tjerat. Balkania në vitin 95, referendumi ka qenë në vitin 90.